Me rasin e 100 vjetorit të lindjes së piktorit të shuar Ibrahim Kodra, koleksionisti nga Kavaja Gen Sinella, një përmledhës i apasionuar i veprave të Kodrës, ka krijuar një koleksion me veprat e mjeshtit dhe do t'i ekspozojë për herë të parë për publikun ton këtë ditë në shkollën e mesme jo publike Ibrahim Kodra të Durrësit. Në koleksionin befasues të Sinellës datojnë piktura mjaft të hershme që në vitin 1946, ku siç do shprehet Sinella, dizenjët janë momentet e fillimeve të para eksperimentale të rrymës së kubizmit që po aplikonte mjeshtri Kodra. Gen Sinella, për të cilin që kur ka mbaruar liceun, piktura mbeti një ndër përparësitë e tij në jetë, tregon me thjeshtësi se ka rreth 20 vite që ka kërkuar kudo pikturat e Kodrës. Kur isha 21 vjeç, tregon ai, nisa udhëtimet në për Itali. Në qytetet e Milanës, Bergamos, Peskarës, ndiqja galeritë prestigjioze të këtyre qyteteve dhe koleksionet private. Pikturën e parë që kam blerë, tregonte në Milano, ishte vajza me lule, të cilën e gjetej në një koleksion privat. Ajo është me dimensione 70x80 në kanavac. Është një pikturë kubiste e interpretuar nga mjeshtri në mënyrë originale dhe mjaft mbreslënse në llojin e saj. Pasi pikturat të tilla Kodra nuk ka realizuar shumë. Sinella përveç dy vizatimeve të para, sot ka një serv veprash që i përkasin punimeve të Kodrës, kryesisht nga viti 60 të shekullit të kaluar dhe deri në fund të veprimtarisë së tij. Ndërtoi krenohet me një kryevepër që e cilëson Fondo Marina, të realizuar në vitin 1961 dhe vijon me vajza me lule, vazo me lule, idolo me kitar, të cilin Kodra ka realizuar disa variante në funksion të gjenjës së tij shpirtërore. I pyetur për veprën më të mirë që mendon se zotron nga koleksioni i Kodrës, Sinella thotë se ajo është piktura impresione lirike, një vepër e veçantë që të impresionon. Është një vepër në vaj me përmasa 80x60 cm e punuar në kanavas dhe realizuar në vitin 1961. Sinella thekson se ka në proces blerë dhe një pikturë tjetër, për të cilën është në bisedime me një koleksionist nga Sardenja.